Dita e pare punës së Komisionit Hetimor Parlamentar për dy koncensionet e shëndetësisë, check-up dhe sterilizimi i pajisjeve kirurgjikale, u mbyll me vendimin për të pyetur 20 zyrtar të koncensioneve dhe ata që kanë bërë kallëzimet në SPAK. Mes personave që do pyeten nga Komisioni Hetimor Parlamentar janë Kryeministri Edi Rama, Ilir Beqaj, Ogerta Manastir Liu, Anila Denaj, Shkëlqim Cani, Geraldina Prodani, drejtorët e QSOTOS dhe FSDKSH-s gjatë viteve të dhënies dhe zbatimit të koncensioneve e të tjerë. Por në listën e zyrtarve që do pyeten kryetarja e Komisionit Albana Vokshi, deputete e Foltores dhe zëvendës kryetari Plaren Ndreca, deputeti PS-s, nuk kanë futur Arjan Krajën, ish sekretarin e përgjithshëm të Ministrisë së Shëndetësisë në vitet 2017-2019, të mos pyetet e të lihet jashtë hetimit parlamentar, ish sekretari i përgjithshëm i Ministrisë së Shëndetësisë Arjan Kraja, do të thotë të mos pyetet kryehajduti i shëndetësisë jo vetëm me koncensionet, por edhe me korrupsionin 1 miliard euro që bëri me ish-ministren Ogerta Manastir Liu. Gjatë dy viteve që Pazargjiu dhe kryehajduti Arjan Kraja ishte sekretari i përgjithshëm i Ministrisë së Shëndetësisë, Vilma Nushi e koncesionit check-up i rëmbeu shtetit 29 milion euro me falsifikime analizash dhe me numrin e qytetarve. Ndërsa koncesionarët e sterilizimit pajisjeve kirurgjikale, Ilir Rapaj dhe italiani Umbro Staçini në bashkëpunim me Arjan Krajën, i rëmbyen buxhetit 32 milion euro me paksim të seteve kirurgjikale dhe me rritjen e çmimit të tyre, shfrytzuan falas qendrën e sterilizimit dhe u shlyen nga fondet e ministrisë miliona lekë energji elektrike e ujë që ata harxhonin në QSOTO për biznesin privat. Nuk mund të lihet jashtë hetimit parlamentar, ish sekretari i Ministrisë së Shëndetësisë Arjan Kraja, i cili gjatë dy viteve në këtë detyrë ka zhdukur dokumente të PPP check-up, sterilizimit, hemodializës dhe laboratorëve dhe nuk ka lejuar kontrollin e zbatimit kontratave të tyre. Kryetaria e Komisionit Hetimor dhe zëvendës kryetari nuk e harruan emrin e Arjan Krajës, por në pazar me njëri tjetrin nuk e futën qëllimisht në listën e zyrtarëve që do hetohen nga parlamenti, sepse kanë pasur e kanë lidhje me të dhe i bashkon i njëjti oligark. Prej 8 vitesh, zëvendës kryetari i Komisionit Hetimor Parlamentar, deputeti i PS-s Plaren Ndreca dhe Arjan Kraja kanë qenë kolegë si sekretar të përgjithshëm të ministrive të brendshme, shëndetësisë, mbrojtjes, arsimit, turizmit, mjedisit e financave, ku u shkëmbenin pazaret për pronat dhe tenderet. Po kështu Plaren Ndreca dhe Arjan Kraja janë lidhur nëpërmjet firmës e energjisë SOPI SHPK, kur Ndreca ishte shef të policia elektrike në Kesh, ndërsa Kraja drejtor ekonomie i saj, por edhe nëpërmjet Artan Dulakut. U njëri kryente shërbime juridike, ndërsa tjetri ishte ortak të kompanit Tring, Argent Co dhe Albanian Satellite Communications. Ndërsa kryetarja e Komisionit Hetimor Parlamentar Albana Vokshi ka këtë detyrim, burri i saj Arjan Tartari nga Arjan Kraja ka marrë pronat ushtrisë për vila, parkingje e pallate, kur ky ishte sekretari i përgjithshëm të Ministria e Mbrojtjes, por edhe ishte sekretar të Ministria e Ekonomi Financave, përveç faktit që i ka kalkuluar letrat e koncesioneve të puseve të naftës dhe heceve.